vrasim për varën 4. Urimi e zemë herët. E thët, pasë 4 që të se. Të të gjohë ata që vajtojmë, sepse ata do të mbushlohen. E këtë gjithë ka e se varën 4. Ja më në kaluar, në gjohë se kemi qenë këtu, kemi folur për varën 3. Të që gjohë së kamë në frimë, sepse tyre është bëtria e qelë. Kjo është predikimi i Jezusit, e një ofër si predikimin e malë, apo e lumëturi. Kemi thamë se lumëturia, kjo është një mësim që Jezusi në të regatë se si ne t'jemi me të vërtet të lumëtur, dhe në mësën se qka është lumëturia, lumëturia e vërtet. Dhe kemi thamë se hapi i partë dhe i të kësaj lumëturia është qka, margë të retë, lumë së kamë se të në frimë, a fëtë Jezusi, apo lumë ata që janë të përullur, ata që janë të përullur. Se gjithashtu kemi thënë se kjo është edhe hapi i parë që një person duhet ta marrë drejt shpëtimit të shpirtit tij. Kjo ka në mënyrë që një person me ta nevojën e tij për Krishtin, ai duhet ta kuptojë se është i varë për shpirtërisht, është i dekur në fakt shpirtërisht, edhe për atë arsye duhet të shkojë para Perëndisë që të kërkoj falje dhe të kërkoj mëshirë. Ata thamë se vota me gjërat e saj kur nuk mund ta jetë neve, nuk mund ta jetë neve lumturinë. E lumëturinë e vërtet, ato ne japim vetëm lumëturit përkëshme, por lumëturia e vërtet thamë se është atëherë kur ne e kuptojmë që ne jemi fëmijë Perëndisë dhe kemi një marrëdhënie dashurie me Krijuesin tonë. Kjo është lumëturia, këtu duhet bërë diçka. Kemi lexuar nga letra e Filipianëve ku Pauli thotë që unë jam mësuar që të jem i kënaqur në gjithçka, në uri, në vujtje, kur kam, kur s'kam, gjitha këto thotë. Unë jam mësuar, edhe unë mojtë bëjë që shka për mes Krishtit. Të dhe të është lumëturia vërtet është kur ti, nuk është një ndjenjë se profesore, se shkemi ta, nuk është që dishka, është vetëm një ndjenjë që të vjenë ty, kur gjanat një ty janë për të shku mirë. Ose atëhera jo do të ndryshëmë, kur gjanat nuk të shku në bëjë. Lumëturia vërtet është kur ti, kuptën se je fëmijë Perëndisë, je trashegimtari Perëndisë dhe je bashkë trashegimtari me Krishtin. Edhe pa marrë parasysh tani që ose ti ke këtë lloj lumturie, gjanat apo rrethonat tua nuk mund ta ndryshojnë këtë, apo? Qëse nuk është umbar gjana fizike, po është duke umbar në Perëndi. Pashtë atëherë lumturia vërtet është atëherë kur ti e thellë në zemrën tënde, e ditë se ti e i shpëtuar nga mëkati, apo zemrimi i Perëndisë që është me thellë. Lumëturia e vërtetë atëherë është kur ti e kupton se tash je biri i Perëndisë dhe je adaptuar në familjen e tij, apo? Edhe e ditë se tash për shkak të kësaj në Romak vetë thotë se gjitha gjërat bashkëveprojnë për shkak. Për të mirën e atyre që çfarë? Duhet të bëjmë. Në të shenjë, kur ne jemi bitë Perëndisë, kur ne e duam Perëndinë, gjitha gjanat, gjitha rrethonat, pa marrë parasysh si duken, janë duke bashkëprova për të mirën në atyre që e duam Perëndinë. Kjo lumëturi është një lloj paqe që nga njëherë nuk e kuptojnë në fakt ka je. Dhe vjen tek Filipianëve 4:7, çka do të thotë? Të dhe paqja Perëndisë që të ngalon çdo zgjuarësi. Po, të t'i ruaj zemrat tuaja dhe mendjet tuaja në Krishtin Jezus. Do të thotë, mësoj se secili prej nesh e kemi provu nga një herë që me vërtet Perëndia na jep një paqe ndo situata që ne s'kemi ide se si është e mundur. Nga një herë rrethana tona janë aq keq, sa që po t'ishim në vetën tonë, në fuqinë tonë, do të kishte mundësi që ne kemi paqe për Perëndia, është aq i mirë, sa që bashkë në ato situata, ai na jep një paqe që të i kalojnë dhe zgjuarësinë tonë. Si mund të kemi këtë lëgjëtëri e Jezusi në ka të regu, në të regon të këtë Mateu 5. Mateu 5, jo në fund të tam, borgu 3, ljumë skonësit në frimë. Ljumë skonësit në frimë. Në sot e ta shumë në borgu 4, që të ljumë pa ta që vajtuin, sepse ata do të më gushlohën. Ta që i kam thonë që në shtë jam në kaluar se mënyrës e si Jezusi në fatë neve, që ne t'jemi t'lumëtër, që mund t'jemi t'lumëtër, hapa që e në jep është kundra asaj shkabuta në jepë, po? Për shumë të dhëtë, ljumë ata që vajtojnë, sepse ata do të mbushlohën. Kjo për botën, për njerës të botën, kjo s'ka kur fakultimi. Imaginerë si kur delin e në Malishejë, për shumë të jetërit njerës me hejtë,
dëshmë të vërtetë që ishte lidhur për kohë, atë nisi ja bëj këtë. Po të nuk i merë vesh këtë gjanë. Më të njëzë dhe hej, kam një ide. Që se më të vërtetë dëshmë të ishte lidhur për. Dojë s'kam së më fërën, dojë s'kam së, apo i varë për, edhe nisi ja bëj këtë. Do të kemë kur të aktimë, do të mendojnë se dhe me të të lishmenë. Vetë ideja se mënyra për gjetur lumëturi dhe gëzim të vërtet është vajtimi, ti ngledhë se diçka e në këndrështim, apo? Se ti ngledhë se diçka e pakuptim. Ideja e botës është se shtegu apo hapa drejt lumëturis janë gëzimi. Hapa drejt gëzimit apo lumëturis është atëherë kush gjërat shkojnë ashtu si shti kiqe, ashtu si shti kiqe. Është atëherë, ata mendojnë se knatësia sjellë lumturi, apo paraja, apo fama, apo argëtimi. Ata mendojnë se këto gjëra ka sjellë në lumturi. Mirë po, Jezusi, apo Zoti, Krijuesi i gjithdijshëm që dinë gjithçka, thotë komplet diçka tjetër. Ai thotë lëm të mirët, apo lëm të varfët në frymë. Në fakt, tek Luka 6:25-26, që është ka thotë Jezusi? Thotë mirë ju që jeni të ngopur, sepse do të keni uri. Do të mjeri ju që tani qeshni sepse do të jetëroheni e do të shoni. Mjeri ju kur të gjithë njerëzit do të flasin mirë për ju, sepse në të njëjtën mënyrë vepruan etrit e tyre me profetët e rrëmë. Me shtini si që është kundër asoj se shka bota mëndë. Bota mëndën se është mirë kur njerëzit flasin mirë për ne. Bota mëndën se është mirë kur ne jemi dëzum edhe qeshëm bashkëmisht. Në prezusit dhe të mjeri ju. Njeri ju kur njerëzit klasin një për ju. Sa qef nga kemi shpesh, më ndëgju njerëzit të full një për neve të në lëndu, njerëz të botës. Edhe të dëndë në të lëndujnë, që ose ne nuk jam, nuk shkojmë të këta me ungjilin e përëndis që e konfrontën në katën e tyre dhe mirë, që ka bimë e keni edhe këthekon një dhe të ndërëni. Që se na nuk jetojmë të njerëz dhe të normal që dhe të lëndujnë një. Një për pse farisejt e kanë rrujë, e kanë rrujë Jezusi? Se nga të rrujë, nga bërë. Ju të desni të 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 katë në qovë se ju nuk besojnë në mua. Farisejt e të njerëzve që jenë mundu të marrë ligjë në bërës. Kështë që mjerë ju të po gjithë njerëzve në të flasin një mirë të rrujë. Pro me njërë si Jezusi në atëtë se ne mund të jemi të jumë tërë me të vërtet, po një të kemi një ndrujë të vërtet për shkondër asaj se shka bota në ndërën. Të të ljom ata që, Jezus në të ljom ata që vajtojnë. Bo në të njërë ata që vajtojnë. Ta shka është duke thonë Jezusi këtu, me këtë fjallë që vajtojnë. Dhe ta këshyrim pak se shka është kuptimin i kësa fjallë. Fjalla, ta shë është e vërtet në atina që gjithë përsën ka me vajtojnë në një mënyrë apo të tjetër. Apo për një arsye të ndryshme. Mi po ka vajtime, apo ka vajtime në vend, edhe ka vajtime pa vend. Po dikush mund të vajtoj për shkak se një dëshirë e ty në që ndërshta është kondër për edhjës nuk i ka përcëllon. Dhe ajë përsën nuk dhe të merë kur farë në shlimi ka për një. Se është vajtim në qëllime të liga. Po gjithashtu ka dhe vajtime që janë në vend. Apo? Po vajtimi ku një përsën për shambu të des, edhe ne kemi dhimbje, edhe kemi dëmshuri për ta. Mirë po edhe ata mund të qojnë edhe janë një ekstrem shumë të madhe. A për shambu nga një herë njerëzit vajtojnë për një përsën që e kanë humbur atë shumë sa që edhe vetë jetën e vetë është ka pojnë. Edhe mundet me qenë si penges ajo, se në mos për besimtarët, si penges për punën që përëdia i ka thirë ata me vëndë. Në kjo nuk është të hishme për një besimtarë që përse ne e dhijmë se përëndia kujdesin për atë përsën, përëndia e ka ndorë gjithë shka, një dhëtje lëma të përëndis. E një shembol që më të shofim lidhëm e këtë vajtimin që mundhen tër të kufilit, si të kamë në pjallë, është të 2 Samueli, që përse dhe në shumë, 2 Samueli të kapitullit 18. 2 Samueli të kapitullit 18. Këtu fletë kur Davidi dhe gjënë se birë i ti Absalomi në është të zbravo. Dhe vartën të 23.
watch the threshing and jars of the pants. Threshing and jars of the pants. That's the right middle of the grass. The journey meal shepherd. Atër mbreti, do të është të pojtë për Davidin, duke u dridur i tëri u njëtë në dhomen që ishte mbi portën dhe qalë, të të është, o birin im, Absalom, birin im, birin im, Absalom, të kisha vdekur unë në vendin tënë, o Absalom, birin im, birin im. Në vërë këmë të për shumë në parë. Në bërgën në mlejtë, në të pikën në mlejtë bërgën në mlejtë, pastaj i tha një avit, ja mbreti qanë dhe mbanë zi për Absalomin. Kështu fitoria atë ditë u shëndrua në zi për të gjithë popullin, sepse popullin dhe gjojë atë ditë të thuhet, mbreti është i dëshpruar për shkak të birit të të njësheni, për shkak se David i ka qenë mbreti, ka qenë duke i vajtuar, qaq i okupuar me vajtimin të birin e tina, ka shkaktu probleme dhe në betejit të tjë. Dhe tani shkojnë bërgën 3, Bërgën 3, atë dit popullë i hyrë i fshehorezin në qytet, ashtu si largohen fshehorezin dhe tërë ata që imbatin gjatë pëtejës. Mbreti kishtë mbulluar fityren dhe përtis të me zëtë lartë, o biri im, Absalom, o Absalom biri im, biri im. Davidi është duke përtuar vazhdimisht. Atër i Joabi hyrë në shtëpit të mbretit dhe i tha, ti sot mbullon me tërë fityren dhe të gjithë njerëzve që në këtë ditë, shpëtuar jetën të ndërë. Ate të bebe dhe të bebe të uaj. Jetën e bashkëshorë të konkubinëve të uaj. Që në pasë bajtimi i Davidit, për shkak se ka qenë i tepër për birin tina, ka dojnë për të asaj, për të normalis dhe ka shkëtuar probleme. Edhe kjo mund të ndodhë shpesh në të njësën parë. Në të vërtejnë mund të ndodhë. Ne aqë brengosemi, ne aqë humbu kohë për një person që ne e dojmë des, edhe mund tjetë si pëngjes për jetën dhe për shërbesën që në ka thirë brendia neve në bërë. Dhe të kalë bajtim me vend për nuk duhet të e jashtë nërmonis. Për kodar sy,